një marrëveshje politike ashtu siç është kërkuar prej Opinionsis në komë. Po besoj që gjithçka deri më tani e kemi bërë publike dhe transparente, çfarë do të ka ndodh, kemi edhe një vazhdim të radhës të seancës, shpresoj edhe një herë, siç kam thënë herën e kaluar, që partitë opozitare parlamentare të kenë reflektuar në mënyrë që të zhbllokohet procesi dhe të ecim përpara. Unë mendoj që kjo nuk është e nevojshme çfarë po ndodh, pra seanca konstituive të zgjatë kaq shumë, me qenë se janë 120 deputet, me qenë se ka vullnet politik për të shku përpara, vetëm se ka taktizime të panevojshme, pra është radha e dytë, hera e dytë që opozita bë taktizime të panevojshme, e që si pasojë po kanë edhe blokadën e formimit të institucioneve. Unë mendoj që cila do parti që bën hapin që të lëviz tutje dhe të ndihmoj në konstituimin e kuvendit, sepse siç e kemi thënë, kjo është dubar që u takon gjithë deputetëve, do të ketë edhe vlerësimin e nevojshëm edhe tek qytetarët, sepse me të vërtetë besoj që as qytetarët nuk është se po kënaqen duke ka këto seanca dhe këtë vazhdim të her pas hershëm. Ne si lëvizje vetëvendosje jemi të përkushtuar që sa herë që mblidhet kuvendi, pra të kemi votat tona, ato vota që i kemi, pra si subjekt, 48 vota kemi marrë nga qytetari dhe ato 48 vota janë në dispozicion të formimit të institucioneve. Ne pra kjo nën kupton votimin për kryetar të kuvendit, por votimin edhe për nën kryetar, sepse ta rikujtojmë pra kryesia e kuvendit përbëhet nga 3 subjektet kryesore dhe 2 tjera që janë vendet rezervuara për particat. Po thoni që a kalohet 57 shqiptar?